Jakuj njemësu adunat të anuaj në kasën? Nuk me lebojsh po? Lebojsh po. Në fronti ku? Palo lebojsh po. Bunika paraskita, da? Ama ja ka trebujem shë jo, nuk ma dhe kët ka së morë shë vaqë dorë shë nuk më dhvede. Ja ka jara në një po tërgjete. Lasë më të të marrës. Shë ka të vjera letre, da? Shë Iljana? Jara la ka qëta. Shë Vasili, da? Iljana, ja ka nama të po që mushe. Da, e se i vëllohja. Ja ka bëjtë këndoj muri, a pësë më skotë, a shamë të vëdje muartë, pa të vëqë i dorë, strashtë, një fa ma që i dorë. A këpë që i një, ja ka të mama, në ostre, da. Ja ka është. E që i së poshë, a shaj la bëtër një. A, që i sanator shtetë? Da, dhe doam që i sanator, vojtë një reci, shupashi, shë strajitë, në liber. Në liber, fërë rëzboj që i. Tëtë sfakë për një ka sa vetë që më ka nëjë ku nevojë, ku më antrejit. Dhe antrejit e ka u gramada kopti, jo kresku që më jetë. Ta pje ka njëtë për njëtë kja paraskita, ku Iljana Amradze, shkuru gërëzhenit kje narë në kështë. Ku Iljana Amradze më ndusë, ku Shamadanës kje në qarë. Shamadanës kje narë, shpijos, kopti më ndusë, më ndusë në kështë. Да, что я каташау фос не бой, пинку бабью на работу, вот там видели футбол, на все мочинули, да все сватим. Тари был у него фос, то парма у него за 33 дня на 3, да, а мусу бучит, батинка, то-то другой. Ну и бери, треба строить, бацаревит, пинку вынтну, демотай. Что я каташай, мой боец, да. Së jo asë putat vëtrëni. Në e kumë, po që dhe amë në kumë. Në dhe frumosë. Në kumë vëtrëni në kumë vëtrëni. Të të lëgjeni, të të vëtrëni me mund të shtiu. Në që dhe amë, të grejtë. Së jo asë të shajtë. Pjesë rëtosh, shto që rëbërinë.